Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ këtu në ABC News. Pasetimeve për inceneratorin e Tiranës, pak ka lëshuar 8 urdhër arreste të reja, me syre edhe për gazetarin Endrica Bilaj. Për të gjithë këta persona, gazetar, biznesmen dhe zyrtar, mësohet se gjykata e posaçme ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg, ndërsa 3 prej tyre janë shtetas suaj. Të gjithë dyshojnë për pastrim parash dhe grup të strukturuar kriminal. Edhe 2 javë më parë, SPAK sipas raportimeve do të ndërmerrte këtë operacion, por ai u dekonspirua. Prokuroria e posaçme ka lëshuar 8 urdhër arreste në lidhje me hetimet mbi ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Mësohet se masa dhe sigurisë arrest në burg janë firmosur nga gjykata e posaçme për Dashamir Ymerajn, Endrit Habilajn, Denisa Tollkuçin, Renardon Albanin dhe Ilir Deden. Po kështu arrest në burg është caktuar edhe për 3 persona, 2 prej cilëve me shtetësi holandeze dhe një tjetër me shtetësi italiane, por emrat e tyre nuk bëhen ende me dije. Jo zyrtarisht mësohet se personat e përfshirë, mes të cilëve biznesmen, zyrtar dhe gazetar, akuzohen për grup të strukturuar kriminal dhe pastrim parash. SPAK ka dyshime se gazetari Endrit Habilaj ka përfituar shumë monetare nëpërmjet një kompanie për reklamimin mbi punimet e inceneratorëve. Ndërsa një prej biznesmenve, Dashamir Ymeraj, ka dyshime se ka përfituar para në përmjet kompanive të zotruara prej ti për punime në inceneratorin e Tiranës, që në të vërtet nuk janë kryer. Nga ana tjetër, ende nuk ka një njoftim zyrtar nga ana e prokurisë posaçme apo policisë të shtetit, dhe nëse janë ekzekutuar apo jo masat e sigurisë. Jo zyrtarisht mësohet se deri më tani nuk është arrestuar asnjë prej të dyshuarve. Ndërsa 2 javë më parë në disa media u publikua lajmi për një operacion të madh të SPAK, ku të përfshi rezultonit disa persona, por SPAK në atë kohë në një njoftim për mediat e përgjinjështroi lajmin. Dhjetorin e kaluar, provoria lëshoi 15 urdhër arreste për inceneratorin e Tiranës, mes të cilëve zyrtar të bashkisë së kryeqytetit dhe ish zyrtar të Ministrisë së Mjedisit. Kështu arrest në burgu caktua për Taulant Tushën, drejtor në bashkinë e Tiranës, dhe në të njëjtën mas u caktua dhe për ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, i dënuar për 2 koncesionet e tjera të inceneratorve, si dhe ish sekretari kësaj ministrie Alçi Blako. Kryeministri i Greqisë Kyriakos Mitsotakis është përfshirë në një skandal, pasi ka retushuar fotot zyrtare të samitit të NATO-s, duke fshirë nga ato kryeministrin Edi Rama. Mitsotakis, i cili nuk ja doli dot me kërcënimet ndaj Tiranës zyrtare sa i përket procesit integrues të vendit tonë në Bashkimin Evropian, duket se po shtyn inatet e tij personale me kryeministrin shqiptar mbi çështjen Beleri, një çështje për të cilën mbi politikën ka folur drejtësia. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis duket se vazhdon të shtyjë natë me Tiranën zyrtare. Pas përmbylljes së samitit tretëtor të NATO-s që u mbajt në Washington, kreu i qeverisë greke ka postuar disa foto në rrjetet sociale, por ajo çfarë u vure ishte prerja e këtyre fotove, ku pjesë e tyre ishte edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Përdorues të ndryshëm të rrjeteve sociale kanë quajtur këtë veprim të ndërmarr nga kryeministri grek si skandaloz. Mitsotakis, i cili nuk ja doli dot me kërcënimet ndaj Tiranës zyrtare sa i përket proceset integrues të vendit tonë në Bashkimin Evropian, duket se po shtyn inatet e tij personale me kryeministrin shqiptar mbi çështjen Beleri, një çështje kjo për të cilën mbi politikën ka folur drejtësia. Këto inate personale të Mitsotakis vijnë pasi një raport realizuar së fundmi tregoi se më shumë se 78% e qytetarëve grek kishin një perceptim pozitiv për shqiptarët, duke thënë se ata që kanë qenë emigrant kanë kontribuar edhe në ekonominë e vendit të tyre. Dy vëllezër që jepnin skutera me qira në Vlorë u vunë në pranga pasi dhunuan dy efektiv të policisë gjatë një përplasje në Lungomare. Sherri nisi pas dalimit në kundravajtje të një tiriu që kishte marrë skuterin me qira tek biznesi i dy vëllezërve. Policia tha se ata punonin pa licencë, ndërsa gjatë konfliktit kanë dhunuar fizikisht dy efektivët e rrugores që u dërguan në spital. Një sherr masiv ka ndodhur në mesnat në Lungomare të Vlorës. Protagonist ishin policë të qarkullimit rrugor dhe qytetar. Sherri ka ndodhur pas ndalimit nga policia të një tiriu që lëviste në këtë zonë të populluar të qytetit me një skuter elektrik të marrë me qira. Ndërsa policët po i komunikonin kundravajtjen rrugore dhe masën administrative të riut, janë afruar dy pronarët e subjektit, ku ai kishte marrë me qira motorin elektrik, Rudi Pashaj dhe Claudio Pashaj. Dy vëllezrit, përkatësisht 29 dhe 23 vjeç, kanë debatuar me punonjësit e policisë dhe më pas i kanë goditur me grushta.
Dy punonjës policie kanë pësuar fraktura dhe aktualisht ndodhen në spitalin e Vlorës. Në pranga janë vënë dy pronarët e biznesit që jepnin me qëra mjetet elektrike, Rudi Pashaj dhe Claudio Pashaj. Si pas policis, ata ushtronin aktivitetin pa licens dhe zaptonin hapsiren publike. Policia thot se po punon për kapjen dhe vendosjen para përgjegjësisë penale të personave të tjerë që goditën efektivët gjatë ushtrimit të detyrës. Në qytetin e Vlorës, skuterat elektrik janë kthyer në problem për shkak të mos respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor. Policia ju bën thirrje qytetarëve të respektojnë ligjin dhe të shmangin incidente të tilla. Ndërkohë do ju njohim menjëherë me një lajm të fundit, është qelluar ish presidenti amerikan Donald Trump, i cili është edhe kandidat për zgjedhjet prezidenciale të muajit nëntor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ish presidenti Donald Trump është qelluar gjatë një mitingu në Pensilvani. CNN gjithashtu ka publikuar pamjet. Donald Trump është i gjakosur në vesh, por megjithatë pavarësisht se Donald Trump është qelluar dhe në këto momente është i gjakosur në vesh, duket se është në gjendje për të lëvizur. Gjithashtu është krijuar kaos në Pensilvani gjatë mitingut ku ishte ish presidenti amerikan Donald Trump. Por ndërkohë për këtë ngjarje edhe ish presidenti amerikan Barack Obama ka reaguar duke thënë se nuk ka absolutisht vend për dhunë politike në demokracinë tonë, edhe pse ne nuk e dimë ende saktësisht se çfarë ndodhi, të gjithë duhet të jemi të lehtësuar që ish presidenti Donald Trump nuk u lundua seriozisht dhe ta përdorim këtë moment për të ripërkushtuar ndaj civilizimit dhe respektin të politikën tonë. Michel dhe unë i urojmë shërim të shpejtë, thot ish presidenti amerikan Barack Obama, por me sa duket atentatin ndaj ish presidentit amerikan Donald Trump ka dështuar, ai ka mbetur i plagosur lehtë nga kjo ngjarje, por gjithashtu autori është ekzekutuar, por jo vetëm autori, gjithashtu edhe një person ka mbetur i vrarë pjesëmarrës gjatë tubimit elektoral që ish presidenti amerikan Donald Trump zhvilloi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht në shtetin e Pensilvanisë. Por megjithatë hetimet në ditën e vijim mbeten për të nxjerrë detaje të reja dhe për të vërtetuar nëse ka qenë vetëm një autor i cili ka kryer këtë atentat të dështuar, duhet thënë, ndaj ish presidentit amerikan Donald Trump, apo ka patur ndoshta edhe një autor të dytë. Ne këtu kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, unë ju falenderoj që qëndruat me ne, bashkë miru pafshim.